që është shumë rëndësishme të kuajt është kujdesi i mirëmbajtjes. Kalin sa herë ta nxjerrësh në fush ose për trajnim, në momentin që ti kthehesh në stall, duhet patjetër ti bësh ca kontrole, domthonë të thundrës. Ti duhet të marrësh thundrën në këtë formë. Këtu tani shikoj se sa pislik ka marrë kjo. Me këtë gjën këtu duhet ta pastrosh. Domthonë në këtë formë të gjitha këmbët duhet t'ja kontrollosh, sepse mund marrë gurë gjëra dhe i jep shumë dëmtime kalit në pjesën e thundrës. Tu aksulloj gjithë ata që merren me këtë lloj sporti ose që mbajnë kuaj, para se ta fusim në boksin e tij, ti bëj një kontroll të tillë. Ec. Është shumë rëndësishme që kali t'i japësh ujitin edhe ujitin ta ketë goxha të freskët. Këtu e kanë me sistem që pinë me galigjan, do mon pinë sa i duhet edhe ujiti ju vjen her pas herë, do mon kur duhet të pinë. Unë kam zgjedhur që t'ja japë edhe në formën e kovave, do të pakten 60 litra ujë. Kanë më shumë se sa 40 kg gjak në trupin e tyre, pra në të kuajt arab quhen kuajt gjak nxehtë. Po thuaj se çdo ditë kali ka nevojë për një krefje të tillë. Domthonë, është mirë ta ushtrosh dorën në këtë formë, që të nxjerrësh çdo pislik të tij. Duke qenë se kjo jep edhe një farë masazhimi të pjesës së trupit të muskujve, nuk duhet të ushtrosh shumë fort, sepse sigurisht se ka edhe dhimbje. Pas kësaj vjen forca, e cila bën pastrimin, heqjen e pislikut. Domthonë, këta janë kuaj që nuk kanë shumë çime. Kal mund të jetojë nga 25 vjet deri në 35 vjet, domthonë një gjatësia. Ka kal që ka hyrë në histori që ka jetuar edhe 60 vjet, por janë raste të rralla. Pas kashaitjes, duhet edhe të kesh të krijosh një afrimitet me të. Domthonë, kali ka shumë qef, domthonë të pjesa pjesën e veshëve i ka shumë problem për shkak se ti prekesh. Duhet i afrohesh shumë lehtë. Ti marrësh kokën me dashuri kështu, domthonë ti fërkosh ballin. Pjesën përsëri syve e kanë shumë qef se ti fërkosh, domthonë sepse është vetëm një pjesë që ata nuk mund ta fërkojnë me murin. Mund të bësh një përçafim të tillë. Kjo është pjesa që të jep një connection me të, edhe i jep një ndjesi të jashtëzakonisht mirë kalit. Atë që ti po ndjen brenda teje, ai arrin ta ndjejë plotësisht. Do bëjmë një demonstrim të shëgjë të të nxjerrë pak nga ambienti vetë ku kurri, edhe shikojmë një tjetërsim Neymarit, jo kjo Neymarit që e të duket. Aktualisht kam 8 kuaj, të cilët 3 janë personal, edhe 5 tjerë janë në trenim, janë 8 personave të tjerë të cilët i kanë sjellë dhe unë për të distribuitur edhe për të mirë mbajtur. Kjo është Sherry. Kjo është demonstrimi i amshorit që do të bëj ligjin, domthonjë që jep komandat. Sepse në çdo stall ka një lider. Nëse është në periudhë trajnimi është nga 1 deri në 4 muaj, të cilën kali do patjetër që të mësoj domthonjë ose të heqë vesët që ka. Pjesa e internetit unë kam humbur shumë për të mësuar sa më shumë gjithmonë domthonjë rreth kuajve. E them me plot gojën që unë tashme u a di gjuhën, unë flasë me ta. Ta, dhe më kjo është komunikimi me së tyre. Mund të amarin edhe si agresivitet, por edhe mund misohen gjatë se pjesës komunikimit njëri me tjetën. Atëherë të shi do të bëjmë gati për dalin në natyrë. Kjo është shala. Këta e në pajisë mjaft komode. Kjo është ajo që ne i themi barkore. Kjo bën shtëngimin e shales me kalin. Kjo duhet pa tjetër që të sigurohet mirë, sepse kjo mban kalorësin. Por e rëndësishme është që gjatë kohës që po e shtëngon, duhet të shofish shumë këtë pjesën e kalit, që mos të pickosh. Këta e në fasho, që ne i themi fasho të këmbëve. Për mbrojtjen e tendinave, është kjo pjesa këtu, sepse kalit gjatë kalerimit mund të qoj gurë nga këmba pasme, i qonë këmbëve të para, ose nga këmbëve të para, i qonë këmbëve të pasme. Pas i vazhdojmë kështu, duhet jetë pak të në dy gjishtu
të shkoj nga buza në buz, shtëngimi bëhet i lehtë jo shumë, pastaj e dyta vjen diçka më fort se sa e para. Tu ka një ngjitës, bëhet ngjitja, tani është gati për dalë në natyrë. Zoksoria vjen e kapur këtu. Kapet edhe këtu poshtë. Domthonë kujdesi duhet jetë gjithmonë që kjo kunji këtu të jetë poshtë, sepse ka shumë që gabojnë, për shembull, edhe vën me kokë lart. Kjo mund ta vrasë kalin, edhe gjatë kalërimit mund të kesh probleme. Do të demonstrojmë një vendosje të fërit. Ky është hekuri i gojës së tani, ne. Mund ta kapësh në këtë formë. Kjo është pjesa ku kali nuk ka vënë. Edhe mund t'ja afrosh shumë lehtë. T'ja shikosh, do të thonë janë detaje që kjo do t'i rri lirë, jo është e nguar, kështu që ta ketë si në këtë formë, por në këtë formë këtu lirë, aq sa kali mos kaloj gjuhën sipër frerit. Ky është piruri, këta janë dezginat. Piruri, dezginat vijnë kapen me freri. Kjo bën sigurimin e pjesës frerit dhe kokës kalit gjatë kalerimit tuaj. Për shembull, ai nuk arrin dot ta ngrej kokën më shumë se sa kaq sa e keni regjistruar ju, që të godas me kokë kalorësin për shembull gjatë kalerimit ose gjatë ndonjë mosmarrveshje me të. Para kalerimit, është mirë që ti bësh, i themi ne, një litar rreth. Dhe ma fillohet në këtë formë. Fillon duke zgjatur litarin. Do këshilloja një litar diku të 6-7 metra. Kjo është nxemja. I ndrohet krahu, bëhet edhe majtas edhe djathtas. Hajde ty. Marim edhe tjetërin të ne. Kuaj të rap janë kuaj me një temperament shumë klartë, shuan për rezistencën e tyre. Janë kuaj që garën e tyre e kanë deri në 160 km në përbysë. Janë kuaj që i kanë rezistuar kohës, shkretëtirës, nxehtësisë, temperaturave të ndryshme. Hajde para. Deri tani, kush i ka pasur është ndarë shumë i kënaqur me vetë. Edhe unë nuk do i ndroja me asnjë lloj race tjetër. Këta janë dy hamshorë. Ets. Një është 6 vjeçar, tjetri është 5 vjeçar. Kjo futja në të njëjtin karrel që themi ne është pak e rrezikshme për një pjesë mirë të kuajve të tjerë. Këta janë rritur bashkë. Edhe duke qenë se janë rritur bashkë, janë të vetmit hamshorë që deri tani nuk janë zënë asnjëherë njëri me tjetrin. Tani janë gati për udhtim. Fatmirësisht, njerëzit duan kuajt ka shumë. Por fatkesisht, ky sport nuk është shumë i zhvilluar këtu këne. Pasi nuk kemi një federat të regull që të vejë një kalendar të sigur datash, që të bëjë registrimin e kuajve, që të bëjë shumë e shumë gjëra të mund që ky sport zhvillohet. Por, ne kemi zgjedhur më shumë të ushtojmë në formë pasioni dhe të mbyllim, domethënë, atë vetëkënaqësinë tonë me ta, që të dalim shëtitje, guida, gjëra domethënë për çevin tonë. Pjesa ku do kalerojmë është pjesë shumë e butë, pa gurë. Bëjmë të sigurimin e shalës, shtëngimin edhe një herë për siguri. Ky është faron, është një kal i racës arabe. Jati i tij është një kampion bote disa herë. Ka vajtur deri në 60 km në orë. Është një kal me dhëna të jashtëzakonshme, si në lartësi, por edhe në galop. Shpresoj që në të ardhmen ky do jetë një kampion i vërtet edhe në shpejtësi, por edhe në rezistencë. Tani do ikim për këtej, do zhvendosemi diku te 12 km vajtje dhe 12 ardhje,
tek 24 km në pjesën e malit, ku këta e bëjnë pothuajse çdo ditë. Unë vim nga një jetë gjatë për 22 vitesh, karrierë ushtarake, më saktë policore të forcave speciale. Edhe jam pothuajse tip në kërkim të aventurës ose që më pëlqen edhe adrenalina. Kali është kafshë që t'jep kogja adrenalin, është kafshë që i përshtatet jashtëzakonisht shumë profilit tim. Ajo është shumë besnik, është një shok i mirë, është një bashku udhëtar i imi, dhe më dhënë që unë e kam hasur që në fëmijëri, por që vazhdoj ta kem edhe shpresoj që do ta kem gjatë gjithë jetës time. Ajo që unë shpresoj që ta arrij, në të ardhmen të kem një fermë time të madhe, një agroturizëm më saktë, që t'ua mësoj edhe njerëzve, domthonë mësimin, kalerimin, domthonë ta shijojnë çdo gjë në natyrë, domthonë dhe të largohen sa më shumë nga asfalti i qytetit, sepse është thjesht zakonisht e shëndetshme.